përshëndetje në zënë së dashur. Me ju sot, do t'jem unë mësimënësi Besar Dragusha. Në vazhdim të të prezentojmë një njësi mësimore nga lënda e geografisë klasa 7. Njësia mësimore titullohet Reliefi Evropës Jugore. Si rezultat i të nëzënit të lëndës është dalon në hartë, sistemet malore, fushat, rafshnaltat dhe luginat lumore, më të njohëra dhe arsutën pse përshëndetje rrëth me zdejut 4 metë dhe vulkane. Reliefi Evropës jugore. Reliefi Evropës jugore është karakteristik, pasi është kryesisht malor, ku mbi zotrojnë e reja, që me të me lartësi të malën bidetare. Në pjesën veri të gadishullit Pirinej, në mes të shtetit të Sponjës dhe Fransës, shtrien vargmalet e larta Pirinej. Këto male janë kufi naturor dhe shtrien nga deti mes dhe e deri të oceani Atlantik. Dhe në një herit janë edhe barier në mes të gadishullit Pirinej dhe pjesës tjetër të Evropës në brendësi. Sa i përket pjesës tjetër të reliefit në gadishullin Pirinej, në pjesën verjore të Sponjes, daloj malet kantabrike, dërsa në pjesën jugore shtrien malet betike. Në pjesën qëndërore të Spanis, shtrijet rafshnal e emezetes, e cila zë pjesën më të madhe të gadishullit Pirinej. Malet e vjetra në këtë gadishull janë malet iberike dhe kastile. Kurse, fushat kryesore janë fusha Andaluzis, e cila shtrijet në pjesën Jugore dhe ajo e Aragonis në pjesën Verilindore. Sa i përket reliefit të gadishullit apenin, në piesën veriore të gadishullit apenin, shtrije alpet, që janë vargmale të larta dhe të gjata. Nga veri përendimi në juglindje të gadishullit, shtrije malet apenine, pre nga dhe ka marë emrin gadishulli. Fusha më madhe dhe më rëndësishme është fusha e Lombardis, që gjendet në piesën veriore të gadishullit pranë maleve alpe edhe në gadishullin Balkanik, bizotron reljevi malor. Malet e reja në gadishullin Balkanik janë Malet Dinarike, që shtrihen nga Slovenia, përfshim pjesën e Kroacis, Bosnjës dhe deri në Maltezi, Alpet Shqiptare, që shtrihen në mesër Shqipëris, Kosovës dhe Malet e Zi, Malet e Sharrit, qështërien në mes Kosovës, Macedonisë dhe Shqipërisë, malet Pinde, qështërien në Greqi, dhe mali Balkan, qështërien në Bulgari, nga këj mal ka mara emre edhe dhe gadishulli Balkanik. Malet e vjetra në gadishullin Balkanik janë malet Radope, që përvshin shtetin e Bulgarisë, një pjesë të Macedonisë, Sërbisë e deri në pjesën lindore të Kosovës. Prej fushave më të mëdha në Gadishullin ballkanik dallohen ulsira Danubit të poshtëm, në mes malit Ballkan dhe lumit Danub, ulsira perëndimore e Shqipërisë, fusha e Selanikut, fusha e Tesalis, fusha e Thrakisë, dhe fusha e Dobrugjes. Rëndësia ekonomike e maleve qëndron të rezervat e ujit të pishëm dhe hidroenergjia, pasuria e botës bimore dhe shtazore, shfrydzimi kulotave dhe pyjeve, bukurit natyrore dhe turizmi. Malet e reja janë të varfra me dzeje dhe parancjesin penges në zhvillimin e komunikacionit. Teritori e Europës Jugore karakterizohet nga levizje të shpeshta në koren e tokës, si pasoj e këti jo stabiliteti geologik, ka tërmetet të shpeshta dhe aktivitete të vulkaneve. Tërmetet në Evropën jugore janë kërësisht tektonike. Shkaktohen për shkak të vendosje së bloqeve të përveç se kur ka edhe erupcione vulkanike aktive që ndodhen në mezdhej. Vendet e Evropës jugore, ku ndodhen më së shpeshti tërmetet janë Italia, Turqia, Macedonia e Veriut, Greqia, Shqipëria dhe Bulgaria. Në anën tjetër, saj përket vulkaneve, vulkanet përveç dëmëve ndikojnë edhe në formimin e trajtave relevore, si dhe në pasurit minerale, pasurimin e tokave e të tjerë. Vulkanet aktive në Evropë janë Vezufi, në Itali, Etna, Vezufi, gjithashtu në Itali, në pjesën e Sicilis, Stromboli në ishujt jugor të Italis, dhe Santorini në ishujt e Greqis. Dhe ty shtepie, keni që të plëconi tabelen reljevi malor dhe fushor që u përket regionet e Evropës jugore. Mundoni që të shënani fushat dhe malet që u përkasin ga dishojve përkacë. Ka që kishim për sot, ju falem derit për vëmendje.